Uau, sa bukur që qenë ka këtu. Ku do shkojmë? Isabel, që është ajo? Letrat. E ke. Isabel. Jo, ja ke dërguar ti letra baba gjyshit? Jo. Ajo aty është posta. Çfarë do ti kërkosh ti baba gjyshit? Po vjet. E di sa lodra e pepull që do të bëjmë. E vetë, do të bëjmë. Okej. Pëlqej.